me dielli në shpinë pa kthyer kokën pas. Në hyrje të metros, sa nuk I thyejm këmbët njëri tjetrit. Për ku po nxitojm kaq fort? Për zgjeje po ja mbathim. Nuk është se Shqipëria më duket vendi ideal për të jetuar vend që vendi që unë dua. Më ka bët për një lojete dhe rediku të izoluar, sa që shumë nga mishte mi, kur notë që dëgjohem pas shumë kohësh me ta, më pysim se këtu ke qenë ti të habitur. Vërtet këtu kam qenë, po kam qenë dhe s'kam qenë këtu. Të gjithë po ikim prej ditë shkaje, pa undalur as një sekundë, duke kërkuar me sy një ishull, si zogjt në mes të oqeanit. Në kohë pandemie, kur duket sikur distanca zgjaten e kufit mes vendeve thellohen, poezia e Luljeta Lleshanaku zgjeron shtratin e lexuesve të saj. Tanimë krijimtaria e saj flet në gjermanisht përmes një tjetër botimi. Shtëpia e njohur botuese Carl Hanser, që boton emra si Nobelistja Herta Müller, në seksionin e saj të limituar për poezinë, ka zgjedhur krijimtarinë e poetes shqiptare. Qyteti I Mollëve shënon librin e dytë të Lleshanakut në gjermanisht e vjen në formën e një antologjie të plot, ku poezit përzgjidhen nga Homo Antarcticus, pothuajse dje, dhe fëmijët e natyrës. E veçanta është se për t'i dhënë lexuesit gjerman, shihen e gjuhës sonë amtare, poetja disa prej poezive I boton për krah përkthimit, edhe në versionin e tyre original në Shqip. I pari përkthim në gjermanisht për krijimtarinë e Lleshanakut u shënua në vitin 2010, ku Andrea Grill përktheu fëmijët e natyrës. Por, si e shikon poetja krijimtarinë e saj në një gjuhë tjetër, veçmas kur kjo është e panjohur për të, a ka në këtë rast një pakt besimi me përkthyesin? Isha me fat që vërtet një përkthyes, një botues dhe u gjet në një përkthyes që nga Shqipja në gjermanisht, Andrea Grill është vetë një shkrimtare, është prozatore dhe poet e njohur. Andrea Grill vetë ka jetu disa vite, duke 2-3 vjetë në Shqipëri, kështu që e njef mirë Shqipën. Me Andrea është letë, sepse duke qenë vetë poete, nuk është se ekziston ai lloj mos kuptimi. E dyta, Andrea është dhe shumë kreative në përkthim, mahamenja, s'paku me sa kam kuptu. E treta është një gjuhë që unë nuk e njoh, të thotë unë në një përkthyesit nga anglishtja, unë në mundet le të themi her mas herët ndërhyj, të sugjeroj. Pra është tjetër formë bashkëpunimi I përkthyesit një gjuhë që unë e njoh deri diku, dhe është ndryshe një gjuhë që unë nuk e njoh fare. Pra gjithçka është në dorën e Andreas, por nga komentet, ose nga krahasimi të anglishtës, përkthimi në anglisht me gjermanisht, nga ata që njohin dy gjuhët, thonë që është një përkthim shumë I mirë. Edhe nëse libri I parë ka hes, dhe ky atëherë nuk ka asnjë problem me përkthimin, vërtet është një përkthim shumë I mirë. Reagimi I kritikës ka qenë më një hershëm, si vetë poezia e saj, e Akademia Gjermane e Gjuhës dhe e Poezisë, e rendit autore ndër poetët e rekomanduar për këtë vit. Ndërkaq, në Shqipëri, poezia e Lleshanakut e legjitimon entuziazmin që poeti Europian I Liris për vitin 2022 të mbaj emrin e saj. Autoria është kandidate për herë të dytë pas një dekade. Jo e mirë që pas 10 vjetësh ti akoma në trekur I thon, ja akoma në qendër vëmendjes, ja akoma mos paku e lexueshme, sepse vjen një moment dhe unë kam përshtypjen që ndoshta secili nga shkrimtarë fillon e bëhet pak konservator në stilin e tij, pra është më pak le të themi I hapur ndaj trejave, ndaj eksperimenteve me veten. Qoftë edhe për faktin që çdo autor ka një limit përvoje, pra ka një përvojë jetësore deri diku të kufizuar. Por sidomos poezia, e cila për shkak natyrës vet vertikal, pra sintetike, arrin të konsumoj shumë shpejt ndoshta se edhe proza. Sepse një poezi mund të ketë peshën e një romani, apo më shumë. Luljeta, mund të na lexosh poezinë e parë, të lutem? Realitete vertikale.
Vazhdimësia në rastin tim nuk është zgjedhje, por detyrim. Që kur tri breza sqohen një herë azi brenda meje. I pari është një fëmijë i plakur, i mat. Fati me veshjet i zgjedh gjithmonë një numër më të vogël. Në kabinetin e poezisë në Myni u shënua edhe prezantimi i parë i librit. Është një zë i jashtëzakonshëm, por që për momentin mund ta dëgjojmë vetëm online, shkruhet në mediat gjermane, ndërsa autoria ndjek ngjarjen për së largu. Pandemia dhe burokracitë e krijuara prej saj nuk e lejojnë të jetë pranë lexuesit të ri. Qytetin e Mollëve e pret një rrugëtim i gjatë në qytetet e Gjermanisë e shteteve të tjera gjermanisht folse. Por si e percepton poetja këtë moment? Është tamam moment i gabuar si për shkak edhe të pengesave, unë s'mund të shkoj në Myni për shkak se vaksinimi është i papërshtatshëm, pra nuk është vaksina ime nuk futet në vaksinat e aprovuara nga Agjencia Europiane e Shëndetit. Nuk e di se si do të funksionoj me prezantime të tjera, dhe është pak kritike sepse çdo libër i ri promovon kohën që del. Librin tjetër është një lajm i vonuar, nuk është më një lajm i ri. Piktakimet e radhës të veprës së Lleshanakut me lexuesin do të jenë Vjena, Panairi, Leipzigut e mandej në maj Festivali Letërsisë në Zvicër. Por, kur emocionet e një autografi atë një bisede të thjesht për lexuesin janë të njohura, si ndihet poetja kur privohet nga këto takime të drejtë për drejta? Në gjithmonë, qëllimi i prezantimeve publike është që ti ke ndorë librin, po ti jepe një mundësi që të njohësh autorin. Dhe si të sigurisht që ndryshon shumë mënyra e leximit veprës, pasi ke krijuar marrëdhënie me autorin, ke dëgju historinë e tij, ke dëgju opinionet e tij, ke dëgju cila është filozofia e tij për jetën, për botën, ke dëgju shumë për backgroundin e tij, shumë e rëndësishme, kulturën nga vjen, historinë personale dhe historinë e vendit nga vjen. Do të thotë këto janë disa elementë që pa cilët libri mund të lexohet, por që kurseci nuk mund të kesh një lexim të plot sakt pa ditë dhe pjesën e pra atë çka autori ka mundësi t'ia jap lexuesit përmes një prezantimi drejt për drejt. Pa dyshim që sfondi autobiografik i krimtarisë Lleshanakut është një tjetër element që intrigon lexuesin. Poezia e saj që prodhon imazhe gati filmike të jep përshtypjen sikur tanimë lexuesi njeh shumë çka nga historiku i familjes së saj e çka ka ngjarë me të. Por e tashmja vjen me lajme të hidhura. Halla e saj Nadirja, së cilës i dedikoi përzgjedhjen me poezi, i mbylli syt përgjithmonë në janar të këtij viti. Faleminderit për këtë pyetje. Se në vërtet ka pak që unë bahal, asaj cilës i kushtova për zjedhe në Shqipë. Para një javë para halës, humba dhe dajë. Që të ishë në moshë, 92-89, por që unë kam pas për shkak të influencës të madhi që kanë pasur të dy, mënyrën e vetë gjithse cili, një jetën time, atë të shka unë jam, kur ata ikën, unë ndjeva sikur një pjesë e historisë time u zhduk bashkë me ta. Dhe pastaj me drejtë ti arrin në pyetje ekzistenciale, kush jam unë pa ata? Vdekjet, funeralet janë gjithmonë një rast shumë interesant ku njeriu reflekton mbi shumë gjëra, ndërto edhe marrëdhënjet me të tjerë dhe rolin e këtyre marrëdhënieve në jetën e gjithkuaj dhe në ekzistencën e gjithkuaj, pra në kuptimin kush jam unë, pse jam unë këtë botë, kush jam unë pa këtë, cila është historia ime. Ata po vdesin njëri mbas tjetrit. Të hedhësh dhembi ta u bë krejt e zakonshme, si të hedhësh kripën gjellës. Jenë të gjithë në një brezita, a fërmit e mi, ose më mirë, të një epoke.
epokat lën pas vetëm silueta, të zeza, gri, të bardha arktike. Në vargjet autobiografike të Lleshanakut, që shoqërojnë qytetin e Mollëve, kritika gjermane pikas një fjalë të përbashkët në të dyja gjuhët është melankolia. I me më punën me shtiza, duke numruar në nëzë. Ajo gjithmonë sa duhet dhe kur ndërrohen radhët. E ngjitur si një copë stuku në qoshet të asaj dritare që sa vjen dhe bëhet më e qartë. Ajo është një jastek i vogël gjilpërash, që një mrekullisht artin e nënshtrimit. Përpiqet më mësoj dhe mua, dhe si me motre. Tri kukulla matrioshka, të renditura si pas matësis. Ajo e fundit, unë. E pashpërbëshmja. Persekutimi, privimi i lirisë e rezistenca e përditshme duket se janë disa nga elementet kyç që bëjnë që personazhet, veçanërisht gratë, të lexohen me këtë tis trishtimi. Vërtet çfarë dikton melankolinë? Melankolinë poezia dikton vetëm materia lënda, për cila është tematika, cilat janë karaktere, cila është drama, cila është konflikti. Kjo e dikton në melankolinë, nuk është se është një zjedhje imja, apo është autorit a veshme me një sfond të tillë poezinë. Është tema cilën sugjeron, është mesazhi cilën sugjeron. Ndërsa figurën e burrit, ndoshta sepse është e munguar, poezia e Lleshanakut e shikon me delikatesë të pashoq, gati si një statuj të qelqt. Gati e përgdhel. Është, i jam përpjek t'ja shpjegoj vetes, ndoshta nga që jam rritur pa baba, ndoshta nga që nuk kam pas vlla, kemi qenë 3 gradë vogla, kur i thonë, mama, unë dhe motra, edhe një farë mënyre duke shkrujt për nga jërë edhe duke marë pozicionin mashkullor, nga jërë është me shkru, poezit shkruar nga një perspektiv mashkullore, do është atyë më ka shërbjë si mënyrë për të zauru dhe një loj kërreshtje për gjinin tjetër. Pra, për mes shkrimit, duke fut në lëkurën e një mashkulli, ja mundu të shof botën për mes kësaj. Vetë, procesi shkrimit është dhe një lloj zaurimi kurreshtjen vetvete. Duke sikur çdo gjë caktohet prej teje, krijohet prej teje. Në vërtet, jo, ti mund zgjedh shtesh një konvështrim dhe pastaj pjesa tjetër është zbulim. Dy gjyshër të pushkatuar, gjagja në lushin të vrarë, daja të persekutuar, copsa prej fëmiris të shtëpizës në krujt e Lleshanakut, duket sikur i njohim prej vargjeve të poezisë së saj, në to shohim se si digniteti njerëzor reziston ndaj mizorisë si një sistemi, por si ndihet poetja kur i takon veten fëmi? Ajo që ka unë përjetoj kur kthehem në atë shpinë, kur kam kalu fëmirin, është shumë herë më e fuqishme, sepse i shumë herë më e fuqishme gjithë landa, gjithë historia që u gatuan në atë shtëpi. Ishin 4 familje, pra ishin dajat e mi, një familje e cila prej vitit 1925 deri në 90-ën ju nështrua një persekutimi të vazhdueshëm, që nga internimet në kampet me tela, në 25-ën, burgjet e herë pas hershme, format e tjera të persekutimit, jetosh gjithmonë me frikë, ta privosh veten nga çdo lloj forme komunikimi për të rujt veten dhe njerëzit afër teje, ose si të shequjun në poemën hapësirë negative, jeta në komunizëm merrte formë nga mos të bërit, jo nga të bërit. Më ka ndodhur shumë gjëra atje për cilat janë pak si tepër për një jetë njerëzore, pra flas për kujtesën time. Mirpo ndërkohë, fal noshta asaj rrethanave, unë e quaj fat tashmë që kam jetuar mes njerëzve të tillë, cilët shumë zor dhe nuk më ka rastis kur ti takoj njerëz me karakter shumë të fort, njerëz cilët ishin shumë praktik dhe nuk ishin as iluzione dhe as përpiqen që për me na kriju iluzione për botën. Një farë mënyre na përgaditën për atë që na prisin e bën më të fort,
edhe unë një pjesë asaj çka jam me mënyrën se si I shoh gjërat me atë lloj ndjeshmërie, por edhe me atë lloj force të mrenshme, them që është pikërisht ajo që kam marr nga ajo shtëpi. Pra është më shumë se thjesht një fëmijëri, duke ditë atë rolin decisiv që ka fëmijëria tek secili prej nesh, shumë më tepër se kaq. Raporti njeriut me pronën po ashtu trajtohet me fisnikri në poezinë e Lleshanakut, por kur brezi I tretë po shuhet e të rinj dal nga dal, iki nga vendi, çfar vlere I mbetet asaj e çfar na mbetet neve prej atdheut? Komunizmi që I pari që I dobësoi marrëdhëniet tona me atdheun. Demagogjia më e madhe e komunizmit është nacionalizmi. Njeriu humbi pronën, gjë e parë, marrëdhënia me pronën është ajo që t'jep një lloj graviteti. Duke filluar nga format më të vogla të pronës. Dhe kështu bashkë filluan të dobësoshin dhe lidhje të tjera. Po atëherë cili është atdheu? Kur atdheu nuk t'jep mundësitë. Je punësit e që të ndërtojsh dhe të ardhmen, të ardhmen këndven. Atëherë sigurisht që ti nuk I ke mas një borë gjatë dhe, dhe nuk e kështon as një marrëdhënie tillë e detyrimi midis teje dhe atëheut. Atëheu është një nocion abstrakt, atëheu është komunitet, atëheu është ndihmë, atëheu është support, atëheu është mundësi. Kur s'to se ekzistojnë as atëheu nuk ekziston. Luljeta, si kundër edhe bashkëshorti I saj, shkrimtari Lazerstani, I njohin mirë pasojat e regjimit komunist, I kanë të provuara në lëkurë, si kundër u desh të njihnin edhe zhgënjimin që u mbol mëtej nga ata që premtuan vlerat e demokracisë, por si reziston sot krimtaria tyre dalgëve të problemeve të përditshme, vështirësisë për të qenë I rehatuar në vendin tënd, e për më tepër, si është jetesa e dy shkrimtarve në një shtëpi? Problemi është që ne shumë pak kohë na mbeti të dyve për këtë pjesë të krimtarisë. Pjesa e krimtarisë midis nesh është më tepër në formë bisedave të përditshme. Të thotë natyrë në atë pjesë të bisedave me cilët ne përpiqemi të refuzojmë sa më shumë fjetë e mundur, le themi, atë këtë banalitetin e të përditshmes. Në krimtari e kriti vetëm, e kriti vetëm, nuk ka shok në krimtari. Ka vetëm shoqërues, po jo shok, tamam. Kështu që secili është mbyllë në atë botën e vetë, së përsa I përket krimtarisë. Por ajo le themi pjesa e bukur që ndajnë të dy bashkë në familje janë ato bisedat, sidomos në darkë para gjumit, kur kemi vënë ditën poshtë. A ka hapësirë mjaftueshëm për të dy? Nga herë më duket sikur s'ka hapësirë mjaftueshëm as për një, jo për të dy. Sigurisht nuk është e lehtë. Do të thonë gjithë këto vite që kanë qenë nuk kanë qenë vite të lehta, sidomos për ne kanë qenë goxha vite të vështira. Shumë pak kohë kemi marr asaj të përditshme zakonshme për të marrë me letërsi. Nuk është e lehtë të jesh artist, njëri I letrave në Shqipëri, as kur bota të ka vendosur në panteonin e poetëve më të mirë, siç ka ndodhur me Lleshanakun. Ndaj dy vajzat e çiftit të shkrimtarve janë orientuar drejt informatikës dhe elektronikës, ndërsa jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me thonë me dy fjalë, nuk është se kemi qenë ai modeli prindit klasik për ta. Dhe me sa duke ne kanë ndjerë mungesën, dhe zgjedhjet atyre kanë qenë pikërisht si një mënyrë refuzimi I asaj çka ne ishim ose zgjedhjeve tona. Edhe thonë që kjo përsëritet në brezin e tretë, pastaj është kthehen tek gjyshrit, pra fillojnë shohin më vëmendje zgjedhjet e gjyshrëve. E renditur me semrave më të mirë të poezisë bashkohore në botë, si dhe pjesë e tryezave me peshë letrare, Lleshanaku e ndjen diferencën mes trajtimit të shkrimtarëve në Shqipëri dhe politikave të dedikuara që bota perëndimore ndërmerr për artin dhe kulturën. Në Europë, sidomos Shtetet e Bashkuara, Kanada ka politika shumë të mira për artin. Rasti më interesant që gjatë pandemisë që u danë goxha I që një paketë, goxha e madhe, financiarë në mbështetjet të artistëve. Dhe argumenti shumë interesant që thotë në qofë se ne nuk investojmë dhe lejmë mëshirë të fatit artistët sot, thotë ne nuk do të kemi qartë konsumojmë nesër. Të me thonë, kjo është vizioni, gati u preka sepse të duket e çuditshme që këtu janë gjëra krejt normale për pjesën tjetër botë, se si në ditën më të vështirë, shteti kujdeset për artin, duke I paraprit të ardhmes.
E megjithatë, jo vetëm krijimtaria letrare, por edhe përkthimi është një tjetër urë komunikimi që Lleshanaku vendos me dashamirësit e letërsisë së përzgjedhur. Numëron 5 përkthime të sjella në shqip, me të njëjtin kujdes si një autor do të trajtonte botimet e tij. Por cila është diferenca mes këtyre dy proceseve të shkruarit dhe përkthimit? Nuk kanë të krahasuar. Për përkthimin duhen në disa elementë cilët janë të menaxhueshëm. Duhet të kesh një gjuhën mirë, kesh sensit, kuptosh shumë mirë domethënie, pra dish bësh leximin letrar. E treta, duhet rrush disa parametra të atit ndërmjetësit me disa autorit dhe lexuesit, pra ti je thjesht i padukshëm i disë, dhe sa më i padukshëm jemi i disë kësaj dhe kësaj, aq më përkthyes i mirë je. Pra mas gjotë duhet të pru dhe duhet ditë ku është kufiri jotë si përkthyes. Është goxha punë, është kolosale, din. Jo më gati thonë puna e përkthyesit është pashpërblyer, është gjithmonë e pashpërblyer, sepse në fund fare meritat i merr autori. Por që kur i krahasoj të dyja tash është krijimtarinë me përkthimin janë krejtësisht pakrahasueshme. Gjithkush mund të bëjë një përkthim, po jo gjithkush mund të ketë mund të shkojë diçka të bukur. Kadareje tanimë dhe Lleshanaku përmes krijimtarisë së tyre bëjnë të flitet jashtë kufive për Shqipërinë. Por si perceptohet ky vend që jetoi afro gjysmë shekulli izolimin komunist? Kur rreshtet madhe kanë që më bërë shumë përshtypje, nuk kanë për më shumë për letërsinë se sa për Shqipërinë. Duke qenë një nga vendet që ka 47 vjet i izoluar, po edhe një lloj zone antropologjike disi e veçantë, me atë historinë e vet disi të veçantë, me përzirjet e feve që i duket shumë e çuditshme, me pjesën e pushtimit otoman, me pjesën e komunizmit, si popull, por tani akoma jemi, le të themi, përfaqësojmë një lloj sensacioni. Është shumë e vështirë të ti imponohesh që filan autor, për shembull, është shumë mirë lexoje, thjesht për interesa letrare. Ai përmes një autori që vjen nga vene të tilla, është kurioztar për me ditë botën për tek ti, më thon kulturën, historinë, përvojën personale. Dhe kjo kurreshtje, le të themi, është vazhdon të jetë akoma e madhe, gjë që shfrytëzohet shumë mirë nga botuesit. Disa herë kandidate e finaliste e çmimeve më të rëndësishme që jepen për poezi në botë, e ndërsa pritet me ankth rezultati i poetit europian të lirisë për këtë vit, kritika në Shqipëri nista shikoi Lleshanakun si një propozim alternativ për Nobelin, po vetë shkrimtarja si përjeton këto suksese. Faleminderit shumë, po të shihni gjëra siç e shoh unë. Do të shihni sa pak kënaqësi kam brenda vetes, është vart me kë e krahason veten. Për shembull, ka disa poetë cilët më duken pa arritshëm, janë intimidos, janë të frikshëm. Edhe se kanë marrë Nobelin, edhe s'kanë marrë shumë çmime të mëdha. Dhe ti e ndjenu këtë, e di shumë mirë ato që vërtet janë të frikshëm, që duket sikur janë gati si profet midis njerëzve. Për shembull, Jehuda Amihaj, ai ka një magji të jashtëzakonshme, një metaforë të jashtëzakonshme, që duket sikur s'del nga njeriu, por vjen nga Zoti, s'pret nga sipër. Pra ti kur hasesh me një lloj fuqie të tillë, ti fillo gati të shprosh, thë, okej, unë jam larkë sjeni, unë kur zotë jemi, kësa vi do të bëj këtë sjerë, këtë kemë këtë loj fuqie në poezi. Pra ka mënyra ndryshme për një parë, sigur e gjithve nga pëlqenë lajmet e mira, gjithve nga pëlqenë të jemi të blersu, gjithve nga pëlqenë çmimet, lavdrimet, çdo gjë e kësaj natyre, po në fund ditët, çdo njëri e ka marrëdhënie me veten, çka kërkon? Të më thanë, dhe vetja, ti mund gënjesh gjithë botën, po jo veten. Të thotë, ajo që kërkojnë nuk ka të bëj fare me këtë pjesën e dukshme dhe të zhurmshme. Ajo që kërkojnë është, a do të mund me befasu vetën në atë formë, si që befasohem kur lexoj atë letërsie, që nuk janë shumë, sigurisht, nuk janë shumë autor, po janë pak autor cilët sa herë i lexon, më thënë i lexon vazhdimisht, të trondisin dhe ti thjesht le librin atje dhe pëson një loj, atëherë tamam është ajo që a mundesh, duken shumë të largët, gati të pakapshëm.